festa e shërimit të vendit e ka kthyer Tiranën në epiqendrën e festimeve. Për shkak edhe të ditëve pushim, bulevardi kryesor i veshur Kuqezi dhe sheshi Skënderbej ishin më të populluar, ndërsa në skajin tjetër të bulevardit në sheshin Nën Tereza zhvillohet panajirisht Shqipëria punon tokën. Kryeministri Edi Rama dhe ministri Bujqësisë, pasi i vizituan panajirin, deklaruan mbështetje për supermarketin në Bujqësi dhe Blegtori. Kreu i qeverisë përcolli edhe një mesazh për të rinjt, që pjesën më të madhe të kohës e kaloi në kafene. Nuk ka asnjë gjë që ndalon një ëndër që njeriu e shikon me sy hapur, nëse njeriu ka të gjithë vullnetin e vendosmërinë për të shkuar ëndrrës vet nga pas. Dhe kjo vlen për të gjithë të reja dhe të rinjt që presin që punën t'ua sjellë shteti në kafene, apo që puna t'ju shkojë në shtëpi, t'i zgjojë nga gjumi. Ne kemi vendosur që nga fillimi i vitit të ardhshëm, fondi i mbështetjes të ketë një zë të veçantë për të rinjt. Qeveria po ashtu ka vendosur të financojë fermerët që bashkohen në shitjen e produkteve. Këto forma, tha kreu i qeverisë, do të luftojnë çmime diskriminuese në treg. Shumë fermerë sot vazhdojnë ankohen për çmime. Dhe ne vazhdojmë u themi se çmimet diskriminuese janë rezultat në radhëpar i të jetuarit të ndarë nga njëri tjetri, duke i dhënë mundësi grosistëve që të përçajnë dhe të sundojnë. Vetëm bashkimi në shitje sjell çmimin real dhe fitimin real për gjithë. Panajiri ku tregtohen produktet ndryshme shqiptare do të qëndrojë i hapur deri në ditët e para të dhjetorit, ndërsa festimet për ditën e shërimit do të vijojnë me natën e bardhë, me aktivitete në shesh dhe vizita në institucionet kulturore dhe artistike.